Mungesa e sinjalistikës rrugore dhe barierave mbrojtëse në rrugët e qytetit bregdetar jo rrëdhëherë kanë shkaktuar aksidente ku pasojat kanë qenë fatale. Rruga Telha Tila, një nga më të rëndësishmet në Durrës, pasi shërben edhe si një segment lidhës me shoqitorin Taulantia dhe njëherë edhe si bypass, duke lehtësuar qarkullimin e automjeteve në rrugën kryesore Aleksandër Goga, është krejtësisht e amortizuar. Mungesa e barierave mbrojtëse dhe ndriçimit e ka shndruar këtë segment në vdekje prurës. Rruga e Stanit, siç njihet nga Dursakët, të çon edhe drejt pikës piktoreske në Kodërvil. Por aktualisht ky segment rrezikon jetën si të drejtuesve të automjeteve ashtu edhe të kombësorëve. Një problematikë e trajtuar gjerësisht nga televizioni Adrianet, por që për fat të keq ka rënë në vesh të shurdhët. Ndërkohë që rikonstruktohen vazhdimisht rrugë të asfaltuara që nuk paraqesin asnjë problematik, si dëshmorët apo eknatja, kjo nyje lidhëse po shkon drejt degradimit të plotë. Rruga Tela Çela, për shkak të mungesës së infrastrukturës, aktualisht paraqet një rrezik të vazhdueshëm për këdo, ndërkohë që institucioni qeverisjes vendore vazhdon të përgjigjet me heshtje dhe indiferent.